kur të gjithë janë në pushim, apo përfundojnë ushtrimet, është një djalosh që qëndron edhe me tutje në fushën e gjelbër, duke vazhduar përgatitjet fizike. Unë jam Edison Eziri dhe pasi unë jam me shtetbolle. Ka një dekadë në fushën e gjelbër dhe në secilin ekip të futbollit pati suksese. Karrierën time si futbollist ja kom nisë në fushë Kosovë si 7 vjeqar. Pas taj, kom vazhdu të shkolla futbollit Arsenalit, më pas në Prishtinë dhe së fundmi në fushë Kosovë në ekip parë. Udhëtimi jam është një dekadë, 10 vjeç. Kom fillu pe 7 vjeç dhe tani jam 17. Pozita im është mesushor ofanziv. Sportin e futbollit ja kom nisë me dosh që 4 vjeç. Kur e shisha në televizor, me kon një lojtar të madh si Ronaldo, më ka inspiru, isha duelet, vrapimin, adrenalina, tifoz, këtë këto e kam bo futbollin një lojt më të bukur se tjera. Së fundmi, karriera e tij mori kohje tjetër. Testimet në klubin ndërkombëtare nuk mungonin, njëjtë siç nuk mungoi as suksesi, ku 17 vjeçari tashmë është pjesë e FC Martini të Zvicrës. Kur kam qenë 14 vjet, kam shkuar në testime në FC Köln në Gjermani, po i kam kalu të gjitha testimet për shkak të moshës, kam qenë shumë i ri dhe klubi s'ka mujtë me më mbulu të gjitha shpenzimet. Pas Gjermanisë më konë testime si 15 vjeqare dhe 16 edhe në Sien. Edhe aty këmë kalu gjitha testimet për edhe si unë i klubi, konë i marveshje me klubin që jo më në tani prezent. Edhe ka thonë që ma mirë është në për momentin si 17 vjeqare me lu në ligë të parë të FC Martini Sport edhe mu fërcu ma shumë edhe tani vitin tjetër me dollë në FC Sien. Me 6 janart këti vitit, 2020, jëmë shku në testime atje. Testimet kanë zgatë plot 3 javë. Pas testimeve, jëmë pranu dhe jëmë regjistru si lejtari FC Martini Sport. Jëmë edhe lejtari ma i ri atë në klub. Klubi është në ligë të parë, në ligën e Zvicrës. Është shumë klubi mirë dhe priqa ka qenë jashtëzakonisht e mirë për neve. Me këtë klub, këmë shku kontrat 1+1. Një vjeqare dhe nëse dë me shty edhe një vjet. Synimet e mija jenë shumë anal se FC Martini Sport. Sigurisht ka qenë një hap shumë i madhë për mu, por pres që prej Martini Sport që ka gjithë mund ma largë e ma largë. Arritja e ti është paralele me përkrahjen që baboj i adha gjatë tërë rrugtimit. Po fillimi si fëmi është topi numër një. Gjënë normal që pajisët tjera sportive ko pas që ato kërkeset janë të shumëta, në ashtë të kemi mujtë ato të aman me ju plëcu dëshiren, po sa do pak ju kemi dhonë për krahjen që mendoj që deri dikun ja kemi arritë. Me një anë ajo lërgë vetës me pas si prindë është normal, ma e vështirë. Në fillim kërkesat kanë qenë më të mëdhoja për të minë. Tu rritë kërkesat, edhe kërkesat besa rritën. Po këtu e kënej, unë e veç nuk janë mundësi me ndihmuat. Janë klubet, janë... Kështu që veç sukses edhe shëndet të tjerët. Edhe fatë normal që gjitho futbolisti t'i vyjnë shumë. Seanca stërvitore Edi i kryen çdo ditë me intensitet të lartë, së bashku me trajnerin Burim Shala, i cili një kohë e pati nën direktivat e tij. Masi përmend këto 10 vjet, Edi si fillim ka filluar karrierën në Kosovë si grup mosh atëria para fatos. Tani ka kaluar në disa shkolla, në fund ka qenë edhe në Prishtinë, po edhe pse ka qenë lojtar i shkollës Prishtinë, çdo herë kur e ka pas kohën e lirë, ka sërit me grupin ton këtu, sepse shoqënia, qyteti ndoshta e ka lidhë dhe ka i na munu gjithë minimum që të jetë sa më fun.
me punën dhe përkushtimin jashtë sportit. Dhe çfarë djali është Edi, unë mendoj që shumë shpejt do të rrim majët e futbollit botëror. Mund të them disa veti shumë të mira si në ushqim, në jetë sportiste Edi ka gjitha mund të vlerësoj me 90. Dhe me këtë punë dhe me këtë përqendrim edhe një përkrahje të madhe që e ka kaprindi vetë, unë mendoj që Edi shumë shpejt tash veç u ka dhënë mundësia. Shumë shpejt do të shihet një ekip të madh të Zvicrës. Edison Eziri është njëri nga tre lojtarët më të rinj që skuadra zvicërane Martini i ka transferuar. Po ashtu, ai është futbollisti më i ri në moshë në këtë klub.